shumë zhurm ka bërë për Big Brother, po për ju që jeni pjesë e ti, jetoni me të gjdo ditë për 4 muaj, cili ka qenë momenti më i vështirë i këti rukëtimi? Ka qenë se sa më të fort janë lojtarët e që më vështirë bëtë dhe për ne që jemi mbrapa tyre, ka pasur shumë momentet të vështira, por knasia ka qenë shumë e male gjatë gjithë procesit punës, por një nga ato momentet që mbasi avlen për ta specifikuar është që nga që popularitetu u bë shumë i malë dhe mbasi ofendimet e mlaja që jo ne si staf se ne jemi mësuar dhe nuk nga bën për shtypje kjo gjëja, por për prindërit e konkurenteve që ishin në shpinë e Big Brother, kjo u rëndua shumë para pakove, tani ka filluar është ullur, tani njerëz janë ndërgjësuar, por kur shikoje që kërcenoheshin bashkëshortet e konkurente, ose fëmijet, ose prinderit në mesajë, se në përgjësi kjo ndollë të zakonisht në mesajët online. Dhe ata janë të parët që e vuajnë. Dhe ishte atë parët që e vuajnë. Ajo ishte, si me thënë, një farë sikletit edhe joni që mundonim t'ja u tregonim që kja është tjeshtë një loj që dhe njerëzit e shikojnë shumë me tifos dhe këgjën, por gjdo gjë do vinë edhe normalizot dhe kështu ka ndollur. Okej, ta një kam ca pyetje blitz për ty, që mund t'i përgjigjesh vetëm me po ose me jo. Tu i bje që jam të lo me rëfimit, i bje. Si? Tu i bje që jam të lo me rëfimit, apo jo? O, që a kesë pëlqenë?